Nga aeroporti i shkupit mbrëmësht të larguar përmendorja e Aleksandrit të Madh pasi para disa ditëve ishte hequr edhe mbishkrimi Aleksandri i Madh. Përmendorja në aeroport ishte vendosur në vitin 2011 pasi TAF u bë koncesioner. Vendimi për riemërtimin e aeroportit dhe të autostradës ishte marrë në seancën e qeverisë në fillim të shkurtit të këtij viti, ndërsa në shenjë të vullnetit të mirë dhe ngrohjes së marrëdhënieve me Greqinë. Aeroporti i Shkupit e mori emrin Aleksandri i Madh në dhjetor të vitit 2006, me vendim të qeverisë paraprake. 2 vjet më vonë, edhe autostrada ishte emërtuar në Aleksandri i Madh. Emri i ri në aeroportin është bërë aeroportin ndërkombëtar Shkupi, ndërsa i autostradës miqësia. Nga Ministria e Jashtme njoftojnë se kabinetet e ministrive të jashtme të Maqedonisë dhe Greqisë po diskutojnë detajet e vizitës së Kociasit, me shrast të pritet që ky i fundit të sjellë me vete edhe draft propozimin për zgjidhjen e kontestit shumëvjeçar. Ndërkohë të palëkundurit të revoltuar me zhvillimet e fundit kanë paralajmëruar se do ta bllokojnë aeroportin.